Shqipëria është pozicionuar si vendi më i keq nga UEFA sa i përket sjelljes së tifozëve në stadium. Raporti mjaft shqetësues është publikuar dhe përfshin edicionin 2024-2025. Edhe pse numri i tifozëve shqiptar nuk ka qenë më i lartë i mundshëm as për kompeticionet europiane, sërish UEFA konsideron fakt se sjellja e tyre është më e keqja. Vetëm tifozët në stadiumet e Shqipërisë kanë një vlerësim poshtë notës 7, pikërisht 6.774. Bëhet fjalë për 66 ndeshje të vlerësuara gjatë edicionit kaluar që japin këtë mesatare. UEFA dërgon një delegat për çdo ndeshje në kompeticionet e saj europiane, i cili më pas jep vlerësimin e tij dhe që rezulton me përfundimin në fjalë. Në fund të renditjes së publikuar me 53 shtete ndodhet po ashtu Kroacia, Serbia dhe Bosnjë Hercegovina. Vende këto që gjithsesi kanë vlerësime më të larta se nota 7. Kosova pozicionohet në vendin e 41 me vlerësimin mesatar 7.75 për 73 ndeshje të zhvilluara. Ndërkohë, në krye të listës për sjellje thuajse shembullore të tifozëve janë Ishujt Faroe, Moldavia dhe Kazakistani. Bielorusia nuk është lejuar që t'i luajë ndeshjet e UEFA-s me tifozë në sezonin 2024-2025 dhe nuk bën pjesë në këtë vlerësim. Nga ana tjetër, Rusia është e përjashtuar dhe nuk bën pjesë po ashtu në këtë vlerësim.